Temperaturat e larta, të cilat kanë vizatuar për gjatë ditëve të fundit, kanë sjellë në qytetin bregdetar të Durrësit pushues të shumtë. Të ardhur kryesisht nga Kosova e më gjërë, ata shprehen se fal temperaturave mjaft optimale, sezoni veror për ta ka nisur mjaft herët. Bregdeti i Durrësit është shëndëruar sot në ditën e fundit të javës në vendin e preferuar për qindra qytetarë. Kemi dalë, me që koha ishte bukur, na u duke përshtatshme për të dalë, e ta shijojmë këtë ditë sot. Ju vini nga? Berat. Ne të shi për knajimi se të shi ka pasërti, s'ka njerës shumë. Po ne jemi të përhershëm, ma jemi të Durrësaku, po ne kemi 3-4 muaj këtu rrim. Kosova, Gjakova. Keni zhjetur bregdetin e Durrësit për të kaluar disa ditë përshim? Po, sigurisht po, disa ditë, por ne jemi edhe kështu, kemi bleni shtëpi para sa vite dhe frekuentojmë, po thuj se jetë 3 muaj gjatë vitit. Ju pëlqen bregdeti i Durrësit, do ja rekomandoni gjithë se cilit? Gjithë ju rekomandoj që të vinë në Durrës. Durrësi është edhe një qendër e madhe e turizmit Shqipërisë. Mund të thuhet me mjaft bindje se Stina e Verës ka mbritur plotësisht dhe qyteti bregdetar i Durrësit është pushtuar nga pushues të shumë që vinë jo vetëm nga kryeqyteti, por edhe nga qytetet të tjera të Shqipërisë. Është ditë e diel dhe mira pushues janë ndyndur në të gjithë bregdetin e Durrësit, duke nisur nga Apollonia, Iliria e deri tek shkëmbi i Kavajës e mëtej në Golem e Spilev.